Arvanitët Arbërorë, një popull i harruar është një film dokumentar pasionant dhe mbreselënës i kushtuar Arvanitëve Arbërorë të Greqisë. Autori i këtij filmi është Lirio Nushi, ndërsa skenari u zhvillua në bashkëpunim të ngushtë midis Zotit Meriman Brahaj dhe Lirio Nushi. Kjo shpërbërje audiovizuale e historisë dhe trashëgimisë së Arvanitëve Arbërorëve u realizua me porosi dhe sponsorizim nga Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve të Kosovës në kuadër të Departamentit të Çështjeve Jo-Rezidente, DÇ. Ky film dokumentar shfaqet si një përpjekje e përbashkët për të rikonstruktuar dhe shpërndar historinë e këtij populli të harruar, duke synuar të theksoj kontributin e tyre në formimin dhe zhvillimin e identitetit kulturor të Greqisë. Përmbledhur në këtë projekt janë elementet e një trashëgimie të pasur gjuhësore, kulturore dhe historike, që ende kanë nevojë për njohuri dhe vlerësim më të gjerë nga publiku. Me mbështetjen e institucioneve të kulturës dhe diasporës shqiptare, ky film shpreson të çojë një dritë mbi një kapter të historisë që ka qenë shpesh herë ignoruar ose harruar. Përmes pamjeve autentike, intervistave dhe rrëfimeve, Arvanitët Arbërorë, një popull i harruar, synon të sjellë një perspektivë të thelluar mbi rrugën e këtij populli dhe rëndësinë e ruajtjes së identitetit të tyre nëpërmjet kohërave. Përmbajtja e film dokumentarit Arvanitët Arbërorë, një popull i harruar, fokusohet në rrugën e 900 fshatrave Arvanitë Arbërorë, Arvanit Folës në Greqi. Ky film dedikohet heronjve Arvanitë Arbërorë të revolucionit të vitit 1821 në Greqi, të cilët ishin të gjithë Arvanitë Arbërorë si Karaiskaki, Bubulina, Marko Bocari, Kolokotroni Bithguri, Mjali, Papa Flesa, dhe shumë të tjerë. Në një intervistë të veçantë, Arvaniti Vangjel Lapi nga Elefsina e Greqisë, e dekoruar me medaljen e artë Naim Frashëri, thekson se askush nga këta heronjë ishte jashtë kulture arvanite. Film dokumentar shfaqet me peisazhe të pasura të këtyre zonave dhe prezanton këngë të vjetra Arvanitë Arbërorë që përçojnë zërat dhe ngjarjet nga thellësitë e shekujve. Vallja karakteristike Arvanitë Çame, veshjet tradicionale të Arvanitëve, rritet dhe vajet, si dhe zonat ku shtrihen 900 katundet Arvanitë Folse Arbërorë në Greqi janë pjesë e kësaj epopeje që shpërndahet në rrëfimet e tyre. Përmes këtij filmi, synohet të rivendoset kujtesa dhe identiteti i një populli të harruar për shekuj me radhë, duke sjellë në pah kontributin e tyre të paharruar në historinë e Greqisë. Filmi i kushtohet historisë, kulturës dhe folklorit të tyre. Ai përshkohet nga personazhe të ndryshëm të cilët nxjerrin në pah me fjalët e tyre ekzistencën dhe problematikën e Arvanitëve Arbërorë të sotëm të Greqisë dhe Çamëve. Këngët e tyre të vjetra që burojnë të paktën para 700 viteve, të ruajtura prej tyre me fanatizëm janë një fakt i gjallë historik, janë vetë ekzistenca e tyre, dhe na japin një emocion të gjallë të këtij folklori të pasur duke na treguar se arti burimor, folklori luajnë një rol të madh në vazhdimsinë dhe ekzistencën e një populli duke i dhënë atij vlerat dhe forcën e një identiteti të gjallë të një kombi. Prandaj dhe lind nevoja për një përkujdesje më të madhe për ruajtjen e kësaj. Trashëgimie kulturore, por natyrisht me një përkujdesje nga institucionet përkatëse shtetërore. E veçanta në to është besimi i tyre i fetar i cili në të gjitha këngët i përket kultit kristian ortodox, fakt i cili ekziston edhe tek arbëreshët e Italisë dhe na bën shpesh herë të pyesim veten pse sot shqiptarët kanë tre dhe jo një besim fetar si kurse shumica e popujve të botës. Jo se nuk dihet përgjigjia për këtë, por është një problematikë që duhet të bëhet e njohur në një masë më të gjerë popullore dhe që na ndihmon të kuptojmë devijimet tona historike. Personazhe aspak të rastësishëm por të dekoruar me medalje ndërkombëtare dhe medalje të arta si kurse urdhri Naim Frashëri i art, janë pjesë e këtij filmi dokumentar. Ka qenë një përvojë e jashtëzakonshme të udhëtosh në të gjithë Greqinë për të mbledhur këto këngë të vjetra e të bisedosh me njerëzit atje. Gjatë gjithë kohës ka ekzistuar një frikë pasi mund të keq kuptohesh shumë lehtë po të thoshe, jo më në gjuhën Shqipëria. Madje në një fshat ku flitet gjua arvanite, vilja, më thyen xhamat e makinës dhe desh më thyen kameran. Ishte një fest kushtuar artistes së madhe me origjinë arvanite Eli Labeti të cilën unë nuk munda ta ndjek dot nga afër. Njoftova shoqatën e Arvanitëve të Greqisë dhe më këshilluan të largohesha sa më shpejt pasi mund të krijohej ndonjë situatë më e keqe. Ambasadën shqiptare asgjë e mora mundimin ta njoftoj, është njësoj sikur nuk ekziston fare. Më dukej vetja si një ilegal i shekullit të fundit dhe sinqerisht më është dashur të punoj me një konspiracion qesharak,
ndërkohë që në Italinë fqinje ishte kaq bukur dhe jam ndjer kaq shumë I mirë pritur. Krejt e kundërta e Greqisë. Në Itali të gjitha katundet arbëreshe janë të njohura nga shteti atje dhe janë të ligjëruara si dy gjuhëshe. Në tabelat e tyre janë mbishkrimet shqip dhe italisht duke e pranuar zyrtarisht ekzistencën e tyre. Në Greqi kjo ndoshta s'ka për të ndodhur kurrë. Për një fakt shumë të thjeshtë. Janë kaq të shumtë arvanitët në numër si popullat në Greqi dhe nëse Greqia do të apohonte zyrtrisht këtë fakt do të kishte një krizë të mirëfillt të identitetit të saj kombëtar. Ndoshta kjo është edhe arsyeja që çështja e arvanitëve ka mbetur gjithmonë në heshtje. Madje ka një marrëveshje me arvanitët në Greqi të cilët kanë firmosur se Greqia do të ketë vetëm një gjuhë kombëtare, vetëm gjuhën greke, duke e përjashtuar përfundimisht nga gjuha zyrtare gjuhën arvanite. Ekzistenca e afërsisht 900 fshatrave arvanit folës në Greqi na çuditsin pse deri tani nuk është folur asnjëherë për ekzistencën e këtij populli të padukshëm, duke I lënë kështu për shekuj me radhë në harres. Në një hije të fshehur gjë të cilët arvanitët arbërorë të Greqisë nuk e meritojnë aspak. Kur mendon se sa lavdishëm luftuan ata në revolucionin grek të 1821-shit duke I falur Greqisë heronjt e sotëm të saj kombëtar të cilët ishin të gjithë pa përjashtim me origjinë arbërore. Ma thonë, emri im është Vangel Ljapi, thot një personazh I filmit, 94 vjeçar, arbëror nga elefsina e Greqisë, dekoruar nga presidenti I Shqipërisë me urdhrin Naim Frashëri I Ardhë. E di çdo më thënë mbi emri im? Më pyeti, jo thash, se kuptova, Ljapi ore Ljapi më thollë. Jam nga rënja e arvanitave. Nga ata që muarën pushkën në dorë dhe I dhanë lirin Greqisë, se ishim këtu edhe 400 vitra poshtë nën këmbën e Turkull. Ata kolonolelët, të gjithë kolonelët, zdinin të flisnin gjuhën greke Olirio, ishin kolonel. Karaiskaqi, Bubulina, Grua me Anije, Papa Flesa, Kolokotroni, Bithëguri, Eti. Duhet të më pyesësh cili ishte Arvani. E, unë s'kam të të thomë asnjë. Duam kryemore, duam keshëm. Keshemi është ai dashi që ecën rëpara vetëm, pastaj vjen qeni, e pastaj kopeja. E ne nuk kemi më krye. Jorgo Miha arbëror nga Kryekuqi thot. Fshati ynë thuet Kryekuq, e kemi mbajtur emrin, shteti e ka ndëruar emrin e ka vënë erithre, po ne I themi Kryekuq, dhe ata që banojnë atje I themi Kryekuqov. Kryekuqi është afër Athinës. Tuti vëndet këtu afër Athinës ishnë arbëror, vetëm arbëror, me si të bardh jemi të gjithë. Gjua e vërtet është arbërore dhe glua jon është arbërishtja. Fjala arvanites është fjala greke si që na thonë grekët këtu, glua arvanitika I thonë ata por nuk është e drejtë. Nani I pyet që jeti e nuk thonë jam arbëror por thonë jam arvanitas. Fshati im përpara nga lufta e dytë, tuti flisnin vetëm gjuhën arbërore, ku jeshe në shtëpi, në agora, në punë, nani është prishur gua edhe nuk flitet kaq shumë. Ishin ca prindra tanë që nuk din fare një atë gjuhë. Më të rinjë që flasin gjuhën janë 20-25 vjeç dhe tuti pleqës. Është bërë një propagandë shumë e keqe për gjuhën. Shteti këtu thojnë prindërve tanë mos flisni dhe mos mësoni gjuhën arbërishte pse pastaj djel nuk munden të nxënë gjuhën greqishte edhe gjuha greqishte është më e mirë. Kesh një mike këtu nga vilja, një fshat që është këtu afër, dhe I thosh tatës ajo, nuk mund të flas me vëllajnë greqisht se më vjen turp. Thomopulos ka shkruar një libër në vitin 1912 thotë se gjuha arbërishte është gjuha e pelazgëve dhe këtu në paraflet shkruan se gurët folën edhe na than për gjuhën e pelazgëve. Të shkrimtat që janë sipër në gur dhe shkrimti I pelazgëve gjetur në ishullin Limnos Greqi janë shkruar në një gjuhë që është greko-pelazgë që është siç është e sotmja gjuha shqip. Taso Karadi një shkrimtar arvanit arbëror nga Salamina e Greqisë thotë Arvanitët e Salaminës kanë ardhur nga Atika, Athina, në shekullin e 14 të, janë me prejardhje nga vendi I Shqipërisë. Tani janë 20.000 veta, tre fshatra në Salamin janë Arvanite, fshati Kulluri që është edhe kryeqyteti I ishullit, fshati Mulqi dhe fshati Ambelaqi. Si njerëz kanë karakteristikat e Arvanitëve, janë njerëz me besë dhe kanë një veshje kombëtare siç thonë të gjithë shumë të bukur. Kurse Jorgo Miha studiues arbëror thotë. Arvanitët në Greqi gjenden të vendosur aty ku janë zonat shumë pjellore, jo baltore dhe aty ku janë zonat e antikitetit grej.
veshja tradicionale e burrave fustanella dhe valja kombëtare e grekëve sot valja çame I karakterizon Arvanitët. Shumë të moshuar Arvanitë në Greqi nuk din greqisht, flasim vetëm gjuhën Arvanite Arbërorë. Gjuha dhe kultura e Arvanitëve, ekzistenca e këtij populli të harruar mund të mos humbasin vetëm me përkrahjen e shtetit grek dhe politikave kulturore për minoritetet. Megjithse Arvanitët e quajnë veten autokton në Greqi dhe kjo është një pyetje që lë shumë për të diskutuar. Arvanitët ortodoks dhe Arvanitët musliman, çamët, përbëjnë në vetvete një popull me një origjinë të përbashkët pelazgët e lashtë që janë shqiptarët e sotëm.